Në prag të festës së Kurban Bajramit, shoqata humanitare Bereqeti ka ndihmuar sot mbi 100 familje ferizajase me kushte të rënda sociale. U bë ditur se këto familje janë ndihmuar me gjëra të ndryshme ushqimore, të cilat nevojiten për një tryezë të begat në këtë ditë feste. Naim Regjepi, udhëheqësi i kësaj shoqate, tregon se aktiviteti humanitar po mundësohet nga donatorët e shumtë, të cilët edhe këtë vit po japin kontributin e tyre për të gëzuar familjet skamnore. Shoqata Bëmirëse Bereqetin ka dhe të shqitit varsis islamet Ferizaj, si aktivitet ka për të gjendë afer familje me nevoj, pikrish të jemi në gjamin e madhe, cilët në bashkëpunim me këshqitin varsis islame, në shoqatën Bereqeti dhe gjamin e madhe, ka në rritë që sot ju shpëndojnë disa ndime njerëzve apo familjeve që ka nevoj. Shoqata Bereqeti, falë donatorve, gjithmonë jemi për krahë tyne, afër tyre, dhe në shprehje rastin i falenderoj gjithë donatorët cilët nuk ngurrojnë, nuk hezitojnë që t'jen, që t'ju dalin në ndihmë këtyre familjeve, që një javë ne jemi në për teren, dhe sot po ashtu jemi në teren, falenderoj ekipin që ka, dhe do të vazhdojmë edhe gjatë ditës së nesme, po dhe ditën vazhdim të Kurban Bajramit për t'ju dhuru pak ushqimore, veç mbathje dhe ushqim nga mishi i kurbanit. Aktivistët humanitarë nga shoqata Bereqeti thonë se është një ndjesi e veçantë që të ndihmohen familjet në nevojë në prag të festave fetare, kur dora e pajtimit dhe ndihmës duhet të jetë më prezente se çdo ditë tjetër. Është kënaqësi shpirtërore në ratë pa arsye se ne vedim që feja na nxit në këtë aspekt dhe nxit shumë dhe jep një motiv shumë të mirë, një mesazh shumë të mirë. Ndaj ne e bëjmë këtë me kënaqësi shumë të madhe se të ndihmosh një familje shumë e mirë, shumë vullnet i mirë, duke pas parasysh edhe të mira që ka përmend Zotin Koran, ata që ndihmojnë këtyre njerëzve, si në këtë botë, po ashtu në botën tjetër. Në njerë i falenderoj lutë Zotin që ata të shpëlej si në këtë botë në botën tjetër. Bëhet thirrje që solidariteti i njerëzve vullnet mirë të vazhdojë edhe më tutje, nga se nevojat e familjeve skamnore po vazhdojnë të rriten çdo ditë më shumë, si në qytet, ashtu edhe në përfshatra.